Shkojmë tash në Gjilan, sot po flasim për ditën e tokës, për mbrojtjen e mjedisit, dhe ti pyesim Gjilanasit nëse janë çu për I gjumit, tash aty e kemi Mirandën në qendër të Gjilanit, po shohim edhe mrapa është edhe ai soliteri I Gjilanit, është edhe teatri aty, edhe të shohim ka qytetarë që do t'i përgjigjen Mirandës për pyetjen e mbrojtjes së mjedisit, ndotjes, ndryshimeve klimatike e tjerë, këtë pyetje e kemi edhe në sondazhin tonë në Facebook. Mirëmëngjes Mirandë. Mirëmëngjes Kek, mirëmëngjes Antigon. Po jemi këtu në qendrën e qytetit të Gjilanit, edhe përkundër qyteteve tjera që kemi qenë, Gjilani po duket që ka mjaft lëvizje, kështu që po provojmë nëse po na flet dikush që të lidhemi sadopak me temën që vetësa e trajtuat edhe ju me mysafirin në studio rreth ditës së tokës, sa janë të kënaqur gjilanasit me qytetin e tyre, a është I pastër, po e provojmë me I pyet. Për ndryshe koha është shumë e mirë, edhe definitivisht po ja vlej ka me dal me po me ushetit, s'po di. Po do këtë pastër. Mirëmëngjes. Ta bëj shpejt. Okej. Po, realisht po do këtë shumë mirë, veç a ta bëj një pyetje shpejt. E Gjilana se s'po të përgjigjesh kanë Mirandë. Është ndodhur një problem se në Gjilan, po se në Gjilan herën e kaluam më kanë përgjigj grejt. A kujtohet? Po, jo, s'po kujtohet. Kemi kanë këtu kontura bor. Okej. Po. Mirë. Po, ka qenë tura borë edhe e di që I kemi pyt. Mirëmëngjes. Ja bëjmë vishni... Sot është dita e tokës edhe deshte mjë pyt, a I një të knaqën me Gjilanin, a është I pasër mjë aftu E, po të ka zë e vete diko që I ka shkollën për këtë punë. Jo, po të një qytetarë. Qyre, unë e të ka dhe diqka shka shite, ta... Unë ka zë e diqka shka shite, ta... Mësë më vetë për kësi sahne. Okej, mirë, shumë. Shka Ha, po ikin, po ikin. Kjo është pra Gjilani shumë mirë, ko ka sa temperaturat e mira? Nuk e di, nuk po mdojnë kek. Po, s'ka lidhje, Ramazani I falit. Endrum pak planin, dhe më dhe në shku me pa Gjilanin. Vesh një pytje shpejt. Test, kam hejtë. Ki test, anë I suksese. Miranda ka pas me shku në... Ka test kek. Ka pas me shku në Livaç të Epërn për një problem. Po nuk ko kam përgjigj banor të Mirandë për problemin që e kanë raportu në zyrën e ankesave. Po, kek, tha që përfaqësues I fshatit cilët e kanë dërgu vetë banorët, në tha që jo, nuk s'kam asë një ankesë, nuk po di për çka e një të folë, edhe më ndali. A po, dhe më dhënë dhe ata që e kemë pas mi kontaktu, që e kemë pas numërin, nuk kemë përgjigj, dhe më dhënë për ankesin që e kam pas, për që ata dhe dullim tash edhe në qendër të Gjilanit me pa pak, e që ka më ndojnë në qytetarët për pas të tim. Mirë, nëse mund është edhe dy qytetarë mi marë, se dhe ashtu jemi duke e përfundu e misionin, edhe... Po, mirë më gjës, pyti e shpejt. Sot është dita e tokës, edhe deshta me ju pyta a jeni të knaqur me Gjilanin, a është mjaftushëm I pastër? Po, mirë është. Mirë është, jeni të knaqur dhe më Po, kek. Mirë, shumë. Jam të knaqur nga pastërtia që e ka në komunën e Gjilanit. Bukur. Gjilani, një me përdo këtë I pastër, së ta shumë. Po, provoj me shku dhe derin fond, nëse... Po, brem. Po, na dëgjoni edhe në radio, pra është kogja I pastër. Edhe koha si që ceka është shumë e mirë kek, inshallah nuk prishet prapë. Se jemi mësu këto ditë veç shi me qenë. Bash. Një më nxez, a ta bëj një pytje? Po, me biciklet. Që po ikin edhe në dyqanën jashtë, prej te e Mirandë. Së ndalë. E, mërë. Po, bre. Një më nxez, ta bëj një pytje shpejt? Sot është dita e tokës. Vesh një, a I një të plashme me pasërtin e Gjilanit? Po. Po, okej, okay, fëndirit shumë. Po, kek, atëherë qytetarët po shihet që janë të kënaqur nga Gjilani, nga pasërtia e qytetit të tyre. Po. Kështu që pasi që s'kemi edhe më qytetarë, po. Po e përfundojmë pra me pamje nga Gjilani, Gjilani I pastër me diell edhe kogja pas ka njerëz në krasi me kaçanikun që ke shumë po, I qetë. Në mëngjes Gjilani pra po vlojka. Falënderit shumë Mirandë për këtë lidhje direkte.